Porque my friends. Ata një të ndalemi tek rubrika më e këndshme, por ndoshta jo dash për arditjen. Megjithëse ti merr me sportivitet. Humorin. Memet jo dhe aq, po apo i merr dhe memet. Do ndryshosh rrugën. Jo, i marr, po varet se kush i bën. Okej. Okay. Ta lexoj unë. Po, do i lexosh ti. Arditi mirë që është gjithmonë kundrarrymës, pra as nuk bindet as nuk pushon. Të shkretët ata që duhet adurojnë ndonjëherë mimika e fytyrës këtij, se na shmendin ne nga përjashta dhe ai ndron ndonjëherë mimika e fytyrës këtij djali, sikur gënjen, sikur çan, sikur çesh, sikur ulëret në fytyrë me një lloj mimike që nuk lëviz. Nuk di më acaroj më shumë zëri ti që vërtet gjithkohës apo fytyra pacip që ka. E para më duket koment një personi që s'e ka ndjekur fare Big Brotherin. Mm-hmm. Nëse ka një njerëz në shtëpi që nuk ka bërtitur dhe që ka shprehur shumë qartë edukatën e tij. Mimika e fytyrës nuk të ndryshon, më thënë vërtet. Kam qenë, e kam ruajtur shumë, un kam bë plot mimika, un kam dalë për klipe një sy këtej, një sy andej, po tjetë, po ideja është qetësia ime ndoshta është i ka acaruar njerëzit, ndoshta duhet ta ngreja zërin. Okej, okay. Tjetër, shpej Italis. Se do na hiki Arditi. Arditi është fikë si poezia që a jupit. Burrat në nhije qeshin ku vendojnë pika që subjese nga gratë rojnë. Vazhdo të hashu Ardit. Nuk e di nga cila nga gratë. Kam përshtypjen që është për provën. Për provën që urdojnë sa ti provën. Për provën e kam sharu shumë mirë dhe sigurisht do vazhdoja ta bëja njëjtë, sepse më vjen shumë keq, po kur njerëzit duan ta bëjnë vetë, le të vazhdojnë ta bëjnë vetë. Nëse nuk i pëlqejnë idetë mia dhe të katër personave të tjerë që duheshin, e kam sharuar atë brenda, unë nuk do punoja në asnjë moment. Një tjetër. Po, Arditi rrëmë shumë. Fotoja e profilit që nga shumë e bukur. Që ka një nga gotë shumë interesante. Do shtë një nga gocat e klipit. Po, Arditi rrëmë shumë i lastun dhe shumë acarues, rrëmë shumë si përfaqësor. Edhe kjo mendoj që vjen nga një person që se ka ndjekur mjaftueshëm Big Brotherin, se vetëm si përfaqësor që nuk kam qenë dhe këto e kanë treguar debatet e mia në Prime. Tjetër Alis. Në kemi zjedhur një qik pikanta. Po, normalisht që po. Kishe dhe konfimenta, po? Thuaj një Arditi t'i heqi ato bijame. Po. Në qo se kanë fjallë për bijame të e. E kam postuar dhe unë dhe ishte me shumë e bukur. Në cura vetëm një foto tënde. Dhe baba gjyshin. Ato bijame dhe i kisha marë sepse me i denë që nëse do rria deri në 10 orë, do i kisha për kryshlindje. Por, qa ndodhi? Kur futem në dhomë të denimit, kishin vetëm 3 minuta ko për të mbledhë së gjithë, më mora ato bijame që u bën një lëmë që atë. Dhe sola vitin e ri. Dhe sola vitin e ri. Vetëm thashë theme bën ishalla del ky. E shpjegova çështën e thashë themeve dhe më vjen shumë keq, po ndoshta ca njerëz nuk e kanë nivelin e duhur për të kuptuar se çfarë do të thotë thashë theme të vërtet. Okej. Tjetër. E më mirë se edhe po të pava të bërë thashë theme, mirë e ke bërë. Arditi më acaroi se zot, ne nxorëm një herë ça do ky prapa ty. Zoti donte që të kthehesha prapa ty dhe ju të më pëlqenit pas dy javëve rikthim. Okej. Okej. Okay. Do dha mundësia. Dy herë. Ti dhe Sabiani dojë. Po pra, kur i bërë më shumë se 10 vite ti karrierë Ardiçunim, edhe ky një person që me siguri nuk më njeh, i kam fiks 10 vite karrierë në 2011-ën kam bërë audicionin në X Factor, në 2012-ën kam dalë në ekran dhe jemi gati në 2022-shin. Okej. Okay. 10 vite karrierë. U sqaruan të gjitha, Ardit të falenderoj me gjithë zemrën në radio, të urojm shumë suksese. Në intervistat e tjera të presim për dhe projektet tashme. Faleminderit shumë dhe faleminderit realisht që pata mundësi edhe të konfrontohesha me komentet që kam dashur t'i kthej përgjigje, unë i kthej përgjigje gjithë edhe në rrjetet time e mia sociale dhe madje disa njerëz më thonë pse merresh me këto. Merrem sepse dua që njerëzit të stopojnë së shprehuri ka shumë negativitet në rrjetet sociale.